Nga numani i bënbëshiri, Allahu qofti knaqur me të dy, mësohet këtë them. Babaj më dhuroj një e cilë e bëri Amra bint Rawaha të thoshte, nuk jam e knaqur me këtë që bëre deri sa të marrësh për këtë miratimin e të dërguarit Allahut pa që a qoft në bitë. Atere babaj shkoj të profeti pa që a qoft bitë dhe shpjegoj. Unë i dhash birit tim të cilin e kam me amra bindë ruaha një dhurat, por e më bëri që të vite këti dhe ta dëshmosh miratosh këtë vepër. Profeti pa që a qofë në bitë e pëjeti. A i ke dhenë fëmive të tjerë të njëtë gjë? Jo, u përgjigja i. Ather profeti pa që a qofë në bitë e tha. Kije një frikë Allahun dhe të regohuni të drejt me fëmijë të uaj. Pas kësaj, babaji e kthe unë brapsh dhuratën. Nga e buhurera, Allahu qofti knachur me të, trasmetohet se i durguar i Allahu të pa që qoft në bitë e ka thënë. Vërtet Allahu kënachet me ju në tre gjera dhe u rend të kju tre gjera. Kënachet me ju kur të adhuronit duke mos i shoqëruar ati as tjetër, kur të kapen i qëtë gjithë për litarit Allahut dhe të mos përqaheni. Ndërko, a i u rend të kju fashethemet, pyetjet e tepërta dhe shpërdorimin e pasuris. Nga e buhurera, Allahu qofti knachur me të, trasmetohet se si i dërguar i Allahut pa që e qoft në bitë ka një e ka thanë. Më një nëjuni shtatë shkatë e pyetën, Cilat janë ato i dërguar i Allahut, profeti pa që aqof në bitë e tha. Ti shëqërosh Allahut shok, magjia, vrasja një njeriu të cilin Allahu e ka ndaluar përveq se është me të drejtë, ngrënje e kamatas, ngrënje e pasurisë e jetimit, dezertimi nga lufta dhe akuzimi i femrave të pasra të ndershme besimtare. Nga Usama i Benzedi, Allahu qofti knachur me të dy, trasmetohet se ka dëgjuar të dërguarin Allahut pa që a qoftë në bitë duke thanë. Do të asielin njëri unë ditën e gjukimit dhe do të hedhin në zjarë. Zorët do t'i dalin për jashtë dhe do të silët me to ashtu si të gomari rreth mokrës, gurit mullirit. Banorët e tjertë të zjarë do të mblidhe në dhe do t'apyesin o njeri, qëfar po të ndodhë? A nuk ishe ti që urdhëroje për të mirën dhe ndaloje nga e keqja? A i do të përgjigjet? Po, është e vërtet. Unë urdhëroja për të mirën, por vetë nuk e zbatoja atë, dhe ndaloja nga e keqja dhe e bëja vetë. Nga gjundub Ibn Abdullah el Begjeli, Allahu qofti knachur me të, Transmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qofën bitë e qof ka thënë. Kush punon për të bëri dëgjuar, Allahut do të bëjt të dëgjohet, të demaskohet realiteti se a i nuk është i sinqert me Allahun, dhe kush punon për të dukur, Allahut do të bëjt që të dalë në pah, të demaskohet realiteti se a i nuk është i sinqert me Allahun. Nga e buhur eira, Allahut qofti knachur me të, për cilët se i dërguar i Allahut pa që a qofën bitë ka than. Allahu i lartësuar ka than, unë jam më i pasuri, a i që nuk kam as pak nevoj, që të më shoqëroj dikë apo diçka. Kush punon një pun duke më shoqëruar mua tjetër kënd, e kam praktisur atë dhe shirkun partnerizimin e ti që më ka bërë. Nga budheri, Allahu qofti knachur me të, Transmetohet se të dërguari në Allahut, pa që a qoftë në bitë e pyetën. Shfar mendimi ke për atë njeri që punon punë të mira dhe njerëzit e lafdrojnë? Profeti pa që a qoftë në bitë e tha. E tilë gjë është përgëzim i përshpejtuar për pesimtarit. Nga Abdullah i bënumeri, Allahu qoftë i knachur me të dy, transmetohet se i dërguari Allahut pa që a qoftë në bitë e ka thënë, vërtet pa drejtësia është errësira në ditën e Kiametit. Nga Aisha, Allahu qoftë i kënaqur me të, për cilët se i dërguar i Allahut paqja qoftë mbi të, ka thënë: Kujt përvetson pa për drejtësisht qoftë edhe një pëllëm tok, do t'i mbështillet në ditën e gjykimit për fytit nga shtat tokat ku do të fundoset. Nga Ebu Musa el-Eshari, Allahu qofti i knaqur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qoftë në bitë ka thënë. Vërtet Allahu i madhuruar i avonon, deri në afatin e caktuar hynor, qështje në zullum qarit, deri sa kur t'i vi momenti dënimit, nuk i shpëton do t'ati. Më pas profeti pa që a qoftë në bitë, këndona jetin kuranor në të cilin Allahu i madhuruar thotë, i tillë është dënimi i Zotit tënd kur ndëshkon vend banimet që bënin pa drejtësi. Me të vërtetë, dënimi i tij është i dhëmshëm dhe i ashpër. Nga Abu Huraira, Allahu qoftë i kënaqur me të, për se i dërguari i Allahut paqja qoft mbi të ka thënë. Kush i ka bër pa drejtësi vëllait të tij musliman duke e cënuar në nderin e tij apo në diçka tjetër, le ta zgjidhet problem sot para se të vijë një ditë kur nuk vlen më as dinari dhe as dirhemi. Atë ditë do t'i merren nëse ka punë të mira zullumqarit në masën e padrejtësisë që ka bërë dhe do t'i jepen atij që i ka bërë padrejtësi. Në qoftë se ai zullumqari nuk ka punë të mira, atëherë do të merren mëkatet nga ai që i është bërë padrejtësi dhe do t'i ngarkohen zullumqarit. Njëri nga shokët e profetit pa që e qofë në bitë, të, të regonë se një njëri i tha të dërguarit Allahut pa që e qofë në bitë. Më këshillo. Profeti pa që e qofë në bitë i tha, mosu zemro. Më pas njëri u tha, e mendova mirë këshillën profetike dhe kuptova që zemrimi e përmbledhë të gjithë të keqenë nga Enes ibn Maliku Allahu qofti i kënaqur me të transmetohet se i dërguari i Allahut paqja qof mbi të ka thënë Mos e urreni njëri tjetrin. Mos e keni smir dhe mos ia ktheni shpinën njëri tjetrit. Por jini o orobërt Allahut vëllëzër. Nuk i lejohet muslimanit të mos i flas muslimanit më shumë se tre net. Nga Abu Jubel Ensariju Allahu qofti i kënaqur me të për cilët se i dërguar i Allahut pa që a qofën bitë ka thënë. Nuk lejohet por muslimanin të mos i flasë muslimanit më shumë se trenet, zbën pra të shkëmbehen me njëri tjetrin dhe se cili për tyre të kthej shpinën, më i miri prej tyre është a i që filoni pari me selam. Nga e buhurera Allahu qofti knachur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qofën bitë ka thënë, Dyrët e gjenetit hapen gjdo ditë të hëne dhe të ejnëtë, dhe Allahu falë gjdo njeri që nuk i ka shoqëruar shok Allahut, asgjë, përveç ati që ka armiqësi me vlajnë e ti, musliman. U thuet, ëngjejve, lërin i këta të dy dheri sa të pajtohen, lërin i këta të dy dheri sa të pajtohen, lërin i këta të dy dheri sa të pajtohen. Nga e buhurera, Allahu qofti knachur me të, Transmetohet se ka dëgjuar të dërguarin e Allahut, paqja qof mbi të, duke thënë: Era është prej mëshirës së Allahut, e cila vjen me mëshirë ose me dënim. Kur ta shikoni atë, mos e shani, por luteni Allahun tua sjell me mirësi dhe kërkojini mbrojtje Allahut nga e keqja që mund të sjell. Nga Xhabiri ibn Abdullah, Allahu qoftë i kënaqur me të, Transmetohet se i dërguar i Allahut pa që qovë mbi të, e vizitoj u muel Musejbin dhe e pyeti. Qfar ke kështu o u muel Musejb që dridhesh dhe rënkon? Ajo ju përgjigj, ethet mos i bekoft Allahu. Atere profeti pa që qovë mbi të tha. Mos i shaj e sepse ato fshinë mëkatet e bive të ademit, ashtu si që lërgonë shakullë e kovacit mbetjet e papastrat hekurit. Nga e buhurera, Allahu qofti knachur me të, për cilët se i dërguar i Allahu të qoft qofnë bitë e ka thanë. Allahu i lërcuar ka thanë, më lëndon mua birja demit kure shanë kohën, e unë jam koha, në dorën time është e gjithë qështja e këmbej natën me ditën. Nga Abdullah i umeri, Allahu qofti knaqur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qoft bitë të ka thënë. Kush mban qenë përveç qenit gjyëtis dhe të dhenve, do t'i paksohen shpërblimet, punët, gjdo dit, dy kirate. Nga Ebu Hurera, Allahu qofti knaqur me të, për cilët se i dërguar i Allahut pa që a qoft bitë të, të ka thënë. Kushdo që mba në qenë që nuk është për gjuheti dhen ose për të mbjela, do t'i paksohen shpërblimet, punët, gjdo ditë dy kirate. Nga e buhur eira Allahu qoft i knachur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahu të pacja qoft në bitë ka thënë. Angjit nuk shoqërohen me grupin e udhëtimit i cili ka qen dhe zile. Nga e buhur e ira, Allahu qoft i me të, për cilet se i dërguar i Allahut pa që qoft në bitë ka thënë. Zilja është fyëli i shejtanit. Nga Abdullah i bënumeri, Allahu qoft knaqur me të dy, për cilet se i dërguar i Allahut pa që qoft në bitë ka thënë. Kush vendos të betohet, let betohet vetëm në Allah, ose let e heshtë nga Abdullah ibn Umeri, Allahu qoftë i kënaqur me të dy, transmetohet se ka dëgjuar një njeri duke u betuar Pasha Qaben. Ibn Umeri, Allahu qoftë i kënaqur me të, i tha: E kam dëgjuar të dërguarin e Allahut paqja qoftë mbi të, duke thënë: Kush betohet në tjetër kënd veç Allahut, ka bërë realisht shirkë nga e bu mame e lëharithi, Allahu qofti i knachur me të, trasmetohet se i dërguar i Allahut pa që a qoft në bitë ka thanë. A ti që përfiton pa drejtsisht një drejt që i takon një muslimani me andë betimit, Allahu ja ka obliguar zjarin, gjehenemin dhe ja ka ndaluar gjenetin. Një burë e pyeti, edhe si kur tjetë diçka e vogëllo i dërguar i Allahut, Profeti pa që a qofën bita ju përgjegj, edhe si kur të jetë një degë vogël, mizvaku. Nga e buhurera, Allahu qofë t'i knaqur me të, trasmetohet se si i dërguar i Allahut të pa që a qofën bita ka thanë. Betimi është përshpejtu i si shqitjes artikullit, rënues i bereqetit. Nga e bu katade el ensari, Allahu ju ofti i kënaqur me të transmetohet se si i dërguari i Allahut paqja qoft mbi të ka thënë Ruhuni nga betimi i shumt në shitblerje pasi ai i përshpejton shitjen e mallit dhe pastaj rënon bereqetin